Ej jo, përshëndetje gjithve, unë jam Ergisi, sot jena rikthyer me një video tre gjapa si është këlloja mu herë nga kjo kullë të ne mër lek. Sot kena me bo ca gjana ma ndryshe, sot kam mu mundu me e kalu këtu, këtë Francës. Ne kemi na me shku, ku i bie me shku, për ta shoh njërë. Se kur shkojmë mrapa nuk e di, po do e shohim. Mrapa shkojmë në Kinë, mrapa London, mrapa në Egjipt, kena për t'i kalu kreta këto. Në full fare është, uhu. Ok, për momentin kemi 100K. Unë tham të shkoj të marrë në ekra ose të marrë në vezë. E nejse të marrë në fillim në ekra. E ne kam lujt pak jashtë video si që pat, prandaj kam 100K, sa ka të bukur që kanë këto. E ne kam, shikoni, kam hap ca vezë me 20K, e ne kam fitu këtë gjanat. Shkojmë t'i hapim edhe ca vezë tani, sa të mundëm. Një. A, mos këtë kam. Inshallah në del në qëllon e gjaj mirë. O, këtë se kam. Kusha, ku a kjo? A, 40. E, daks, nuk që ka e keqe, po prap do në i gjamë më të mirë. Hajde edhe një do hapim mas kësaj, më pa do shkojmë. Panda prap! Shyqyr. Panda ka 80%, ha, shumë e mirë. Oh! Oh! Sa mi jep kjo? Ku? 300! 320! What? Qa kemi ba? Mos më thuj se kam fitu. Ma të mirën kam fitu. Oh, qa kam fitu? Ma të mirën e lojës kam fitu, o djema. Ku, priti ndreqi pak tani këto. Ue, qa s'fito, o djema. Po. Ue. Për të shohim sa lek do marrim një kur të hypim lart. Oh. U bëm me pare. O, sa lek, 30K, akoma s'kam shku në 2000 metra. 2000 kilometra. Kena për ta kalu këtë botën këtu, ma mërmenja sot. Jo ma mërmenja, po të sigurt. Tani të zbres të marrë kratë super, edhe ja tërgoj ju. Me këtë si fitova tani kemi për të kalu punë sekondash. Ue, sa kratë bukur që kanë. Hajde. 130 pas kanë këto energji, 180. Që kanë shumë ma të fortë. Të shkon 120 kërë. Për të hypi dhe njerë, se pash. Thash se me 80 kërë, se këto krate që parë si ishin 20 e cak, tani shkojnë 120. S'ka gja, i bajmë lek neve, punë sekondash. Na u ban. I bana. 50K, 60, 70. Ata prit shkoj deri në 100, 100 e ca. Maksimumi këtine krave, apo jo. 100. Okej, kur të shkojmë 100, hedhemi poshtë në shkojmë marrim krat tjerë. Ue, qa kam fitu, më burr. Do hapim prap në i vest tani se prit shoh këto krat dhe këto krat tjerë. 260 të qa kam, po qa kam 500K o djema. Dhe shkojnë super, super shumë lek. Prit shoh, ta tap në i vest prap. Me ba me e qellu prap. A më duket mu? Jo. A më qelloja e dytë pak e mirë, po. Panda! Mos se kam panda, harrova. Hajde! Mas. S'na qellon të mirë e kësaj radhe. Njerë ta do, s'ta do, gjë ato herë. Dillet. Pse s'mund e merr shit qëta? Sell. Oh, sell, krejta. Delete. A ti shres krejta ishtë, si shitësën. S'di si mi shrit për hajtë më. Vaj, lej. Lej tjera aty. Oh, shpejt hip kam edhe me këto craft. Gëgja shpejt. Duhet me mbledh 500K o djema. Që kanë të fol arabisht këto. Duhet me mbledh 500K për me shku. Uhu. 500K janë pak si shumë, për po i mbledhim neve shpejt. Më ka nimu kjo se mos kishim këtë me 300 e ca. Pa leku ishim tani. Shumë sa shpejt lek marr. Milionat. Po me shku 1 milion du me hap atë vezën tjetër. Ata provoj më djema të shkoj 1 milion e të hapi atë vezën tjetër. Ec, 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 ec. Sa lart pas kam hyp. Gati shkova në maje, o djema. Gati kam shku në maje. Okej, sa lart kemi arrit me këto craft. Jemi ma lart se krejt jemi tani. Kemi ba 280K. Jemi 9500 metra. Climb. A po hypim lart apo jo? Unë tha me këto craft nuk hypim dot, po. Ja, si hypim dot me këto craft. Me craft e tjerë e kemi kalu në 100%. A thu hypim? Unë tham hypim, hypim. E, ce, du me hypim e lartë, ta shoh si ashtë. E në mrapa shkojmë ke bota tjetër. E, ce, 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 ce. Ja, vështirë nuk hyp dot. Cofi. Nuk hyp të dot deri atje. Tash do craft tjerë. 346. U duhet me hyp prapë se se marr ato craft. Do të hypen në një 200 km i banë, vetëm kur të zbres boshtë. Qa mora këtu? Golden Vase. Qa mora? Dem qa mora se se kuptohet. Prit pak. Box, boost. Ja. Dance, jump. Asi gja s'kam fitu djema. As tani që këto do në Roblox. Okej, tani dhe pak i marrim ato craft tjerë. Sa shpejt hypim tani lart. Ku kemi qanë fillim si s'hypshim dot as 100 metra, tani hypim 11K. U, sa i shpejt. U, sa të shpejt. Sa të shpejt që kanë këtore. Që kanë super të shpejt, re. Prit zbesh poshtë, marrë craft tjerë tani. Craft tjerë do shkojnë dyfish ma shpejt. Du me hapen e ca vezë, po marrë një craft se du me hikë bota tjetër. Okej. Oh my God, sa shpejt. Ec, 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 ec. Sa metra jam të arrit, jam shkërë dhe. Okej, të zbres të hap në i vezë për momentin. Bum! Sa bukur bie. Jema vazhdojmë si që thash të hapim ca vezë. Si mund mi hapun një tre vezë? O, jo, a di që do baj? Do mbledhi lek për këtë vezën këtu, ose jo, jo. Do më me hyp lartë e ne të hiki ke bota tjetër, ma mirë. Se këtu s'ke qa ba ma, i kam hap krejta. Të hiki ke bota tjetër, e në kër të hiki atje. Se pash sa bëjnë ato craft e radhës. A thu hypi me këto craft të djema jo, unë ma meja se hypim. 90% kemi me këto krah hypim. Kena për të hypë në 100%. Qa folin këto kinezë kështu, këto araba, qa janë? O, sa shpejt aty hyp ky. Po këto si hypin kaq shpejt, unë s'e kuptoj, a ka naj boost, a ka naj gjë. Se dhe neve shpejt jemi tu hyp. Shkum 8K. Kemi për të hyp në majë kësaj radhë. E kalum këtë. E kalum këtë nubin. E kalum nubin. Ok, jemi tu shku për 11K tani. Jemi tu hyp në majë gati. Me këto krahët jemi tu hyp, hypëm. Prit në pak, në pak, në pak. Sa është? Arritëm në maje. Arritëm o djema. Hera parë si jam tu ardhë në maje kësë gjana në kullë, sa bukur sa nga. Jam ma lartë se krejt, shiko si duket ke kjo kulla. E arrita, sukses. Ku sa lartë është më. Me ato krahët e para s'kishte shancë me hyp deri këtu. Me zor të shkum deri 11. Uuu, sa bukur qa këtu. Pa, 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 pa. Qa kjo? Qa morëm? Ene një wins. Sa kurorë? Vetëm një? Duhet me hyp një 10 herë lartë? Po. Duhet me hyp një 10 herë lartë. Pum! Sa ma thaj kur bje kaq shpejt. Do maj edhe ca lek, po do hypi dhe njëherë do shikojmë ça do blej. Hyp, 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 hyp. Ok, djema këtu sa hypa lart kam dy kurora, për momenti kam një me tham të hapi këtë vezën, ma të shtrejt, e ne shkojmë me hap. Të shohim që do na qëllojnë e gja super e mirë. Legendary më duket. Ok, nuk është e keqe legendary, të shohim sa do na jape. 2K o djema. Oh. Sa lek kena me i bo, kena mu, uhu, sa lek kena me i bo. To krahët sa du, ty, sa shtrenjtë qakën. O djema kur ti boj një 10 kupa se duhen 10 për me shku këtu prit t'ja tregoj. Na duhen 10 këto, duhet me hyp 10 herë lartë. Na, Shikoni 10. Më thash se t'jep direkt 10, po kjo deshka me hyp 10 herë lart. Okej, shkojmë hypim neve. S'ka gjë. Mrapa do mundohem të marr krahë tjerë si të hypi pak ma shpejt, po... Edhe me këto nuk hyp pa vashtu, ma hec. Ju do e prejmë video kur shifemi kur të bëj 10 kupa. Bye bye. O djema qa kam fitu pak ma para sa zbrita nga kulla kam 5 kështu kupa e ne shikoni qa kam fitu. Shkojmë ke vest e kam hap njerë këtë shikoni ma të mirën ma të mirën kam fitu. Qa fati pas kam sot Uhu. Prit shofim si do hypin lek tani. E ne mora edhe ca krah tjerë se hypshim pak avash ato. Shkoni sa shpejt o djema. Ku, ku, 1 milion shkum. Dy, tre, tani, katër, po, sa shpejt. Ku, ku, sa shpejt shaka. 5 milion tani i bam, unë 5 milion i basha kur hypsha lart me ata. Ue, sa ja vleka me hap veset një mokan shumë. Ma shumë të një mokan vese sa krat. Më nësha se krat janë më të mirë, po vese kanë. E në një 5 kupa tjerë në turnë, ne hikim ke ajo tjetra. Se di ku do hikim, po do shoh. Ma mërmenjë. Na hypëm me këto krat. Po se do blejnë në ca krat tjerë tani se hypëm shumë shpejt. U, sa të shpejt. Ok, ta marrë këtë kupën këtu. Ta marrë dhe këtë diamantin. Kristal të i thot. Ui, bum! Prit shkoj të shofa, mundem me marrë krat tjerë? Po, mundem. E morën dhe këtë krat. Edhe tani të shohim sa shpejt të hypim me këto kratë. Oh, si raket jam. Jam raketën. S'na ka ngel gjatë tjetër për me fitu ke kjo bota tani, kemi marrë gjitha ato kra, kemi hap krejt vest, kena fitu super gjëna ke vest. Sot që ka dita ime me fat. Okej, ta marrim këtë. Sa shpejt hypën me këto kra të djema hypi. Ua. Që ka super i shpejtër. Et, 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 hypi, okej. Shifemi kur të bëj 10 kupa, djema. Okej, djema, tani sa hypa këtu lart ke kjo kulla. Ta marri pak këtë. Shkum 10 kupa, tani do shkojmë te ajo bota tjetër. Kena me shku 42 milion kemi për momentin. Tani të shkojmë ke ajo kulla tjetër. Shofim sa e bukur është. E ne të hapim edhe në i vezët, se kemi në pare. Okej, 3, 2, 1. Teleport. Opa! Që ku jemi këtu? Ua, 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 si qanka këtu, qaka. Qaka ndryshe vezë, qaka. Wow, si mi marrë këto vezë me kaq shumë lekër. 400. Oh, mundë me e marrë një vezë. Jo. 400 u ka 56. Si mi marrë këto vezë, këto që kanë super të shtrenda. A mundë me ba ma shumë lek këtu, apo jo? Oh! Mas ja. Si e rapt sa bash hyp ko djema. Pas mi me net shtu sot më duket. Pse hyp kaq avash këtu ky? Aha. Oho, 200 metra me zort. Le. Kshu hyp shumë fillim ka i tjetri. E në ma avash. Hajde hyp tani këtu dëshka. Dëshka në krah e veze. Hu hu, pa fund. 15.000 shkum. Ku select i kena ba? 17, 20 ka për të shku tani. Po u lodh fare kjo që ma. 20. Ok, të hidhemi poshtë se s'shku ma. Që s'mune me marrë vezë, duhet me shku 400.000. Për të shofim në ekran këtu, më interesant. Këtu krat tjerë. Nejse mune me marrë unë këto krat këtu, po s'du, du me marrë vezë ma shumë. Ose prit t'i marrë. Nga 500 shko 700, janë shumë ma të fortë. Sa lek 290. Ku sa lek duhen, duhet me ba këtu. Oh, sa vash. Nuk hec ka fare këtu. S'ka gja. Duhet kisha ba ca lek ja e bota tjetër. Se për këtu... E nejse, hyp kë pak, po... Uj. Djema, kjo ishte videoja këtu dhe përmbyllim këtë video, sa shkum ke kjo, se kua kjo, se di, po, sa erdhëm këtu, videon tjetër mase shkojmë ke teleport ke ky i Kinës, po s'marr me video tjetër, video ma mrapa. E ne kena për të hap naj me vezë ma të fort se në këtë video kam kuptu se vezët nimojnë shumë për me hyp lart e ne t'japin shumë lek. U shiko sa bukur e baj rrethin këtu me këto kafshët. Kjo ishte video, mos harroni me bu like, subscribe edhe leni në koment që lojë tjetër doni me lujt, am qa me ba unë ke kjo loja. Bye bye!